Para se të fillojmë, dua të prezantoj një nga projektet më të mira për të gjithë fëmijët kudo që ndodhen në Shqipëri, nga kompania Sigal, që thot vetëm me 1 euro në ditë kursime për fëmijën tënd, kur ai ose ajo të mbush 18 vjeç, do të ketë rreth 6500 euro që mund t'i përdori për universitetin, për të hapur një biznes, për çdo ide kreative që mund të kenë. Nëse investimin e mbledhur e vendosni përsëri në fondin e pensionit, kur ai ose ajo të dalin në pension, do ketë rreth 3500 euro. Sigali jep mundësinë çdo prindi që të mendojë për fëmijët e tyre, por jo vetëm për fëmijët e tyre, por edhe për veten e tyre. Bravo Sigal, faleminderit që je pjesë e akademisë tonë, faleminderit që na mbështet, qëndron pranë nesh dhe faleminderit.